Ju përshëndesim miq. Sot do të bëjmë një mësim me 50 pyetje me përdorimin e premërit pyetës when, që do të thotë kur. Atëherë kemi fjalin si shkruhet, kemi si shqiptohet dhe si përkthehet. Gjithashtu kemi edhe përgjigjet që mund t'i japim, pra përgjigjet e mundshme që mund t'i japim këtyre pyetjeve. Atëherë nisim pa humbur kohë me pyetjen e parë. When do you wake up? When do you wake up? Kur zgjohesh? Dhe përgjigja? I wake up at 7 a.m. I wake up at 7 a.m. Unë zgjohem në orën 7 të mëngjesit. When do you go to sleep? When do you go to sleep? Kur shkon për të fjetur? I go to sleep at 10 p.m. I go to sleep at 10 p.m. Shkoj për të fjetur në orën 10 të darkës. When do you eat breakfast? When do you eat breakfast? Kur ha mëngjes ose kur hani mëngjes? I eat breakfast at 8 a.m. I eat breakfast at 8 a.m. Unë ha mëngjes në orën 8. When do you go to school? When do you go to school? Kur shkon në shkollë? I go to school at 8:30 a.m. I go to school at 8:30 a.m. Shkoj në shkollë në orën 8:30 të mëngjesit, ose at 8 o'clock, varet. When do you do your homework? When do you do your homework? Pra dhe njëherë, when do you do your homework? When do you do your homework? Kur I bën detyrat e shtëpisë? I do my homework after dinner. I do my homework after dinner. I bëj detyrat pas darkës. When do you brush your teeth? When do you brush your teeth? Kur I lan dhëmbët? I brush my teeth in the morning and at night. I brush my teeth in the morning and at night. Unë I laj dhëmbët në mëngjes dhe në darkë. When do you take a shower? When do you take a shower? Kur bën një dush ose kur lahesh? I take a shower in the evening. I take a shower in the evening. Unë bëj një dush në mbrëmje ose lahem në mbrëmje. When do you go shopping? When do you go shopping? Kur shkon për pazar ose për të blerë gjëra? I go shopping on Saturdays. I go shopping on Saturdays. Shkoj për pazar të shtunave. When do you clean your room? When do you clean your room? Kur e pastron dhomën tënde? I clean my room every weekend. I clean my room every weekend. Unë e pastroj dhomën time çdo fundjavë. When do you watch TV? When do you watch TV? Kur shikon televizor? I watch TV in the evening. I watch TV in the evening. Unë shikoj televizor në mbrëmje. When do you go to work? When do you go to work? Kur shkoni në punë? I go to work at 9 a.m. I go to work at 9 a.m. Shkoj në punë në orën 9. When do you come home? When do you come home? Kur kthehesh në shtëpi? I come home at 5 p.m. I come home at 5 p.m.
kthehem në shtëpi në orën 5 pasdite. When do you have lunch at school? When do you have lunch at school? Kur hani drek në shkollë? I have lunch at 12:30. I have lunch at 12:30. Unë ha drek në orën 12:30, pra në 12:30. When do you have math class? When do you have math class? Kur e ke mësimin e matematikës ose orën e matematikës? I have math class on Monday. I have math class on Monday. Pra, kam mësim matematike ditën e hënë. When do you have a break? When do you have a break? Kur ke pushim? I have a break at 10:15. I have a break at 10:15. Kam pushim në orën 10:15. When do you take exams? When do you take exams? Kur I jepni provimet? I take exams in June. I take exams in June. Pra, provimet I kam në qershor. When do you graduate? When do you graduate? Kur diplomohesh? I graduate next year. I graduate next year. Unë diplomohem vitin që vjen. When do you start your new job? When do you start your new job? Kur e fillon punën e re? I start next month. I start next month. E filloj punën e re muajin tjetër. When do you study English? When do you study English? Kur studioni anglisht? I study English every day. I study English every day. Unë studioj anglisht çdo ditë. When do you read books? When do you read books? Kur lexoni libra? I read books at night. I read books at night. Lexoj libra në darkë. When is your birthday? When is your birthday? Kur është ditëlindja juaj? Ose ditëlindja jote? My birthday is in July. My birthday is in July. Ditëlindja ime është në korrik. When is Christmas? When is Christmas? Kur janë Krishtlindjet? Christmas is on December 25th. Christmas is on December 25th. Pra, Krishtlindjet janë në 25 dhjetor. When is Halloween? When is Halloween? Kur është Halloweeni? Halloween is on October 31st. Halloween is on October 31st. Halloweeni është në 31 tetor. When is New Year's Day? When is New Year's Day? Kur është dita vitit të ri? New Year's Day is on January the 1st. New Year's Day is on January the 1st. Është në datë 1 janar. When do you go on vacation? When do you go on vacation? Kur shkon me pushime? I go on vacation in the summer. I go on vacation in the summer. Pra, unë shkoj me pushime në verë. When is the party? When is the party? Kur është festa? The party is on Saturday. The party is on Saturday. Festa është të shtunën. When is the test? When is the test? Kur është testi? The test is tomorrow. The test is tomorrow. Testi është nesër. When is your appointment? When is your appointment? Kur është takimi juaj? My appointment is at 3 p.m. My appointment
is at 3 p.m. Pra takimi im është në orën 3 pasdite. When do you go to the dentist? When do you go to the dentist? Kur shkon tek dentisti? I go every 6 months. I go every 6 months. Shkoj çdo 6 muaj. When do you celebrate your anniversary? When do you celebrate your anniversary? Kur e festoni për vjetorin tuaj? We celebrate in April. We celebrate in April. E festojmë në prill. When do you visit your grandparents? When do you visit your grandparents? Kur I viziton gjyshërit? I visit them on Sundays. I visit them on Sundays. I vizitoj të dielave. When do you call your parents? When do you call your parents? Kur I telefonon prindërit? I call them every evening. I call them every evening. I telefonoj çdo mbrëmje. When do you see your friends? When do you see your friends? Kur I takon miqt? I see my friends on the weekend. I see my friends on the weekend. I takoj në fundjavë. When do you have family dinner? When do you have family dinner? Kur hani darkë si familje, ose kur darkoni si familje? We have family dinner on Fridays. We have family dinner on Fridays. Pra ne ham darkë familjare të premteve. When do you play with your siblings? When do you play with your siblings? Kur luan me vëllezërit ose me motrat? I play with them after school. I play with them after school. Pra, unë luaj me to pas shkolle, me ta pas shkolle. When does it snow? When does it snow? Kur bie borë? It snows in the winter. It snows in the winter. Pra, në dimër, bie borë në dimër. When does it rain a lot? When does it rain a lot? Kur bie shumë shi? It rains a lot in April. It rains a lot in April. Bie shumë shi në prill, pra gjatë prillit. When is it hot? When is it hot? Kur është nxehtë? In July and August. In July and August. Në korrik dhe në gusht. When is it cold? When is it cold? Kur është ftohtë? It's cold in January. It's cold in January. Është ftohtë në janar. When do the leaves fall? When do the leaves fall? Kur bien gjethet? The leaves fall in autumn. The leaves fall in autumn. Gjethet bien në vjesht. When do you feel happy? When do you feel happy? Kur ndihesh I lumtur? I feel happy when I'm with my family. I feel happy when I'm with my family. Ndihem I lumtur kur jam me familjen time. When do you feel tired? When do you feel tired? Kur ndiheni I lodhur? I feel tired after work. I feel tired after work. Pra, ndihem I lodhur pas punës. When do you listen to music? When do you listen to music? Kur dëgjon muzik? I listen to music while studying. I listen to music while studying. Dëgjoj muzik kur studioj. When do you play games? When do you play games? Kur luan lojra? I play games at the weekend.
I play games at the weekend. Unë luaj lojra në fundjavë. When do you go outside? When do you go outside? Kur del jashtë, për shumë dalësh xhiro. I go outside in the afternoon. I go outside in the afternoon. Unë dal jashtë pasdite. When was the last time you traveled? When was the last time you traveled? Kur ishte hera e fundit që ke udhëtuar? I traveled last summer. I traveled last summer. Unë udhëtova verën e kaluar. When was the last time you were sick? When was the last time you were sick? Kur ishte hera e fundit që ishe smur? I was sick 2 weeks ago. I was sick 2 weeks ago. Unë isha smur para 2 javësh. When do people usually get married? When do people usually get married? Kur martohen zakonisht njerëzit? People usually get married in their 20s or 30s. People usually get married in their 20s or 30s. Zakonisht njerëzit martohen në të 20-at e tyre ose në të 30-at e tyre. When was the phone invented? When was the phone invented? Kur u shpik telefoni? It was invented in 1876. It was invented in 1876. Pra telefoni u shpik në 1876. Dhe pyetja e fundit, when do you laugh the most? When do you laugh the most? Kur qesh më shumë? I laugh the most with my friends. I laugh the most with my friends. Pra qesh më shumë kur jam me miqt e mi. Atëre, të dashur miq, nuk po i përsërisim më këtë pyetje sepse mjafton që t'i bëni replay videos dhe mund ta ridëgjoni sërish. Ajo që duhet keni parasysh të shikoni pra strukturën e ndërtimit fjalisë pyetëse. Pra kemi premërin pyetës, pastaj vjen folja gjysmëdhimëse, kryefjala dhe folja e plotë. Pra ky është parimi. Dhe kjo është fjalia pyetëse numër 2. Por kemi në këtë mësim pra kemi përfshirë edhe fjali pyetëse numër 1 pra me foljen am is are, ku folja am is are del para kryefjalës dhe do të shikoni që të gjithë pothuajse pyetjet kanë vetëm këto dy struktura, pra premër pyetës, folje gjysmëdhimëse. Ndërsa në rastin tjetër që kemi foljet am is are, atëherë do ta gjejmë një fjali tani për ta kuptuar when is. Këtu nuk kemi folje gjysmëdhimëse, do apo does, por kemi premër pyetës dhe direkt foljen is. When is your birthday? Your birthday is, ditëlindja juaj është. Is your birthday? A është ditëlindja juaj? When is your birthday? Pra, jemi tek fjalia pyetëse numër 1. Edhe për të tjerat, jemi në fjalin pyetëse numër 2. Fjalia pyetëse numër 2 patjetër duhet të ketë foljen gjysmëdhimëse do ose does apo did, në varësi të kohës apo të vetës. Gjithsesi, nëse nuk janë të qarta aspektet gramatikore, atëherë do të ishte mirë që t'i përsërisni shumë herë këto fjali pyetëse që të paktën të mësoheni me mënyrën e ndërtimit. Pra, when do you study English? When do you start your new job? When do you graduate? When do you take your exams? When do you have a break? Pra, e kuptoni që nuk ka asnjë lloj ndryshimi. When do you? Pastaj vjen folja kundrinor, rrethanor dhe me radhë. When do you have math class? When do you have lunch at school? Nëse nuk do të jetë you, atëherë për shembull he apo she nuk do të themi më when do you, por when does he ose when does she. I kemi thënë shumë herë këto gjëra, pra i kemi përsëritur në shumë mësimet më parshme. Gjithsesi, e pashtarsyeshme që ti mblidhja, sikurse bën 50 pyetje me fjalin pra me premën pyetës where, tani bën 50 pyetje me when. Shohim, gjejmë dhe në një premër tjetër pyetës, për shembull why apo who, pra që janë premrat më të përdorshëm.
Deri atëherë, ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjohemi në mësimin tjetër.